Një i vdekur dhe një i plagosur është bilanci i aksidentit të ndodhur këtë të premtë në aksin në Shkodër, Hani i Hotit, në afërsitë e qytetit të Koplikut. Si shkak i përplasjes së dy mjeteve ka mbetur i vdekur në vend 26 vjeçari në Sokolja, ndërsa i plagosur ka mbetur 59 vjeçari L. Malota, i cili ndodhet jashtë rrezikut për jetën nën kujdesin e mjekëve në spitalin në Shkodrës. Nga sa më sot ka qenë shpejtësia e madhe dhe pa kujdesia dy drejtuesve të mjeteve, që dyshohet se janë shkaku kryesor i këtij aksidenti. Sipas ekspertëve të policisë në vend ngjarje, është e vështirë të përcaktohet shkaku kryesor i aksidentit përveç shpejtësisë të normave, pasi përplasja ka qenë shumë e madhe sa njëri nga mjetet ka përfunduar poshtë rrugës. Ky është aksidenti i tretë brenda kësaj jave në këtë aks me 3 viktima dhe 2 të plagosur.